Lidiana e dashruar thot që më mungon, më pas e fshim postimin, sepse Lidiana ka publikuar dhuratën që pranoi për Shën Valentin. Konkurentja Lidiana Prenga publikoi në Instagram foto të një buqete me trëndafila të kuq edhe lule të bardha. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Lulet ishin shoqëruar me një pusull ku në një pjesë lexohet: "Më mungon." Mbi foto Lidiana shkroi: "Ndihem e dashuruar." Fotografia e postuar qëndroi vetëm pak minuta dhe u fshi menjëherë. Disa javë më parë në mediat roz u përhap së shpejt lajmi se Lidiana ishte e fejuar jashtë emisionit dhe se partneri i saj ndodhet në Burg në Belgjik, kurse konkurentja i mohoi të gjitha akuzat duke u shprehur se nuk ka marrëdhënie që e kalon pezull jashtë emisionit. Thank you.